Komenti juaj për arritjen e marrëveshjes të sotme, për koalicionimin e ri qeveritar? Marrëveshja për formimin e shumicës parlamentare BDI dhe VMRO është rezultat i zgjedhjeve të 27 prillit. Do me thonë, nuk është ky koalicion i partneriteteve strategjike, i vullnetit mirë ose ideologjive të përbashkëta, thjesht është koalicion i imponuar nga rezultatet e 27 prillit, por ajo çfarë është me rëndësi se u rikonfirmua edhe një herë përpjekja jonë dhe lufta jonë se asnjë institucion në Maqedoni nuk mund të jetë legjitim nëse nuk ka si burim legjitimitetin nga dy komunitetet kryesore, atë maqedonase dhe shqiptare. Ju e dini se çfarë përpjekje gjatë gjithë fushatës, por edhe pas zgjedhjeve u bë nga Partia Demokratike Shqiptare për të minuar këtë parim për të cilin u soll edhe marrëveshja e Ohrit, për t'i treguar shqiptarët se nuk janë popull konstitutiv, po ata janë një komunitet i paorganizuar dhe mandatari është ai i cili duhet përcakton se cilën parti të preferuar do ta merr në qeveri. Sot u rikonfirmua edhe një herë një parim i rëndësishëm, por ajo çfarë ndoshta ndodh për herë të parë se edhe në formë të shkruar, nëse shihni komunikatën sot përbashkët ndërmjet VMRO-s dhe BDI-s, fjalia e parë thot partitë fituese të shumicës së vullnetit të qytetarëve, që do të thotë se në një mënyrë edhe u formalizua legitimiteti i dy fisht i qeverisë dhe institucioneve në Maqedoni, dhe kjo është e rëndësishme për këtë fazë, por gjithashtu ajo çfarë është e rëndësishme se u krijua një stabilitet politik në të cilën të gjitha institucionet do fokusohen në zgjidhjen e problemit më të madh që ka Maqedonia, ajo është status quo-ja në integrime, e cila por i rrezikon jo vetëm të arriturat që duhet t'i bëjmë në periudhën e ardhshme, por do t'i rrezikon edhe gjitha të arriturat në 10 vjeçarin e fundit, nëse Maqedonia në periudhë të shkurt nuk bëhet pjesë e NATO-s. Zoti Osmani, duke marrë parasysh edhe çështjet e shtruara gjatë fushatës, siç e përmendët, cili është kompromisi që keni bërë pikërisht në këtë koalicionim? Shifni, gjithmonë marrëveshjet në princip janë kompromis. Bashkimi Demokratik për Integrim në këtë marrëveshje kishte një qasje krejtësisht ndryshe. Ne vlerësuam se ju e dini se zgjedhjet e parakoshme u iniciuan nga Bashkimi Demokratik për Integrim pikërisht për të krijuar hapësirë për deblokimin e procesit të integrimeve. Ajo ishte edhe iniciativa dhe arsyeshmëria e iniciativës për shkuarin në zgjedhjet e parakoshme. Dhe tani, gjatë negociatave me VMRO DPMN, ne në fakt gjithë investimin ton, gjithë kapitalin ton e hudhëm me një kartë. Ajo është zgjidhja ose integrimi në NATO. Për shkak se mendojmë se për shkak konteksteve geostrategjike, rajonale, botërore, kriza e Ukrainës, është në fakt një shembull se çfarë do të thotë një vend multietnik të gjendet jashtë ombrellës së sigurisë NATO-s. Dhe nëse do të ketë një shtyrje në procesin e integrimit në NATO, do rrezikohet, do të përsërisë jo vetëm të arriturat tona, idetë tona për të përmirësuar ose avancuar çështjen shqiptare në Maqedoni, por edhe gjitha të arriturat e deritanishme. Andaj ne them se 6 mujorshin e parë të këtij mandati do t'ja përkushtojmë integrimit në NATO dhe gjithë investimin dhe kapitalin ton do ta futim në këtë kartë në NATO. Është një marrëveshje e përkohshme për bashkëqeverisje me VMRO DPMN, e cila ka një pikë të rendit të ditës integrimi në NATO. Samiti në Mbretërinë e Bashkuar është në shtator për NATO, Këshilli i Ministrave të BE-s është diku në tetor, në nëntor, ku do të shohim se si do të vijon procesi i fillimit negociatave për Bashkimin Evropian. Këto janë dy pika të cilët janë një kusht pa cilin nuk mundet për zhvillimin e Maqedonisë dhe sigurinë dhe të ardhmen e qytetarëve të saj. Andaj ne në këtë periudhë të gjithë energjinë tonë do e fokusojmë në integrimet në NATO dhe në BE. Ashtu siç theksohet në komunikat, nëse pas kësaj periudhe nuk do të realizohet ky qëllim i yni, atëherë Bashkimi Demokratik për Integrim do të rishqyrton pozicionin e vet brenda këtij koalicioni, për shkak se do të përfundon në një mënyrë edhe marrëveshja e cila është e harmonizuar sot për një bashkëqeverisje tematike. Ka vlerësime se marrëveshja është nën mundësitë e Bashkimit Demokratik për Integrim si parti fituese? Shifni, ne para elektoratit kemi dalë me një platformë të gjerë, me një platformë të detajuar, me 1081 projekte, me çështje të avancimit të drejtave kombëtare, simboleve shtetërore, gjuhës e kështu me radhë.
dhe ne nuk e shmangemi në asnjë moment dhe asnjë premtimi parazgjedhor që u kemi dhënë qytetarëve dhe për cilin e kemi marrë mbështetjen e mbi 150.000 qytetarë. Do të thonë publikisht në emër të Bashkimit Demokratik për Integrim them se ne nuk do t'i shmangemi asnjë premtimi. Ajo çfarë ne kemi bërë në këtë periudhë 6 mujore është thjesht i kemi dhënë përparësi bazamentit të çdo të arritur që ne mund të kemi. Ajo është integrimi i shtetit në NATO ose siguria e shtetit dhe siguria e qytetarëve. Për çfarë avansimi ne mund të flasim për çështjet etnike ose ekonomike nëse do të rrezikohet siguria e qytetarëve dhe siguria e shtetit. Njëherë ne duhet të integrojmë shtetin në NATO, të garantojmë të ardhmen e këtij shteti dhe qytetarëve të saj dhe pastaj do futen në tavolinë të gjitha ato premtime të cilat ne i kemi dhënë para qytetarëve në këto zgjedhje të gjatë fushatës. Të hënën pritet të bëhet edhe inaugurimi presidenti Gjorge Ivanov. A do të jetë BDI pjesë e mbledhjes? Ne mbetemi konzistent në qëndrimin ton, se prezidenti i zgjedhur është prezident legal, për shkak se është zgjedhur në një proces legal i zgjedhor, por ai nuk është legjitim për shkak se nuk ka marrë vullnetin, verdiktin e popullit shqiptar. Unë thash fillimisht se ne jemi përpjekur të krijojmë një standard se në Maqedoni nuk ka institucione legjitime të cilët nuk kanë vullnetin e shumicave të dy komuniteteve më së paku, atij shqiptar dhe maqedonas. Në parlament janë këto shumica, është i krijuar mekanizmi i Badenterit, në qeveri u rikonfirmua sot parimi se qeverin mund të formojnë fituesit e dy komuniteteve, tek prezidenti nuk ekziston ky mekanizëm për të mbrojtur vullnetin shqiptar. Andaj ne mbetemi konzistent se ky prezident i zgjedhur është legal, por jo legjitim dhe BDI nuk do të jetë prezent në inaugurimin e tij si prezident i shtetit për shkak se e konsiderojmë si jo legjitim.